اصلا الليريك باش نياكل اللي تاري هواي الليريك باتي باتي فيلمي السينور فرام درور يو نوك كان لاف درور دو تي زامر اكريسين نوك كان لاف درور اشتو مندوي دومون كان فول بير بيرفورمانسات اتينا تش مندوي تش كو بوتنشيال تش اي me lëviz edhe matutje ma lartë. Mirë po, i duhet shumë punë, është potencial me perspektivë. Erdin, kam mundur tjetër ndonjë lejtori të rrisës? Më kyqë vetëm për këtë Boshnjokun, nëse është lejtori që në ka bo probleme mas shumë tjërshtaj, dhe më dhënë është ishtë lejtori shumë i mirë, me një armë shumë mirë, edhe besoj që keni bu shumë mirë që e keni shtim një me që t'jo, pavarësisht që e ka hu për shtina. Mendoj se nëse ishte ndeshja 0-0... Që informacioni e rëgja? 0-0, dhe më thonë, a i do ishte lejtori i ndeshjes në qatë për brita për shtinë, se ka qenë definitivisht lejtori që në ka shtilë një mas shumë dy probleme. Ka qenë shtash në tali me reprezentacion bashkë me da bishën tonin të pesë. Kësë për të qenë vendimtar në këtë kohë, jashtë zakonisht shtirës Prishtines, me këtë moshtë ka shtë rejkja bën edhe me madhështore për asitjet e ti. Mendoj që Boshnjoku ka diçka edhe ma shumë se sa potencialit tina në fushë, ka mundësi të rritet ashtu, ka një edukim jashtë zakonisht nivellit lartë, do monë, mendoj që ka gjitha para dispozitat që a i zhvillohet me tutje, nuk ka garancion futbol, mirë po, mendoj që ka predispozitat, e gjithë morën futbol është pikpytje, rruga është e vështirë, është me shumë sakrifica, po, unë kam dhe mendimin tim, mundohë që edhe të gabojmë, se shpeshe... Dukë se në deritas nuk keni gabuar. Jo, gabojmë shpeshe.